Një ngjarje rënd ka trunditur mëngjesin e kësaj të shtunë në qytetin e Pogradecit. Mbi 100 plumba janë derdhur në drejtim të makinave të parkuara dhe ambienteve të Hotel Volorekës, një nga më të frekuentuarit në këtë zonë. Në këtë foto duket autori që ka qelluar në drejtim të hotelit duke rrezikuar jetën e shumë turistëve dhe pronarëve të biznesit. Hoteli është sulmuar rreth orës 5 të mëngjesit në kulmin e sezonit turistik me armë zjarri. Siç duket edhe nga pamjet e siguruara nga Vision Plus, 6 automjete luksoze të parkuara janë qelluar me breshëri plumbash, dy nga të cilët i përkasin pronarit të biznesit. Jetmir Muçllari shprehet se autorët kanë zbrazur disa karikatorë në drejtim të dhomave ku flinin familjarët e tij, por edhe pushuesit. Ai thotë se policia i ka emrat e autorëve, por nuk po vepron. Kemi shkuar polici dhe kemi denancuar për personacion. Unë ka pasur një problem ku ndoqën makinën. Personi që ishte në gjyq më ka dar 30 veta aty, nuk më lejoni të fuqa në gjukatë. Ishin këta të gjamis që le mikër dhe këta tjetë ishin bërë mbi 30 persona. Njëri nga këta u arestuar të tjetë janë vërdala koma. Konflikti ka shkuar, do të në quni, ishte grindu me të vogël, me në qënë tjetër. Kaloj pako, erdi një dajo e ti, si aruam gjërat. Në basë një viti, këta pretendoni që ja nashe dengla, në të gjëron gomat. Ky është sulmi dytë brende një jave në drejtim të hotelit. Në datën 1 gusht është qelluar me armë zjarri, por fatmirësisht nuk ka patur të lënduar. Në videon e kamerave të sigurisë që i përket ngjarjes një javë më parë, duken dy persona me motor që kryejnë sulmin. Njëri prej tyre zbret dhe i qellon në drejtim të hotelit. Dyshohet se të njëjtët persona fshihen edhe pas ngjarjes së kësaj të shtunë. Pas ngjarjes së rënd të ndodhur në hotel, pushuesit kanë filluar të zbrazin dhomat dhe të largohen. Jashtë kamerave ata shprehen se ngjarja ishte e tmerrshme dhe se janë terrorizuar nga të shtënat me armë zjarri, të cilat zgjatën disa minuta.